Ditën e djeshme, zyrtar policor nga stacionet policore për siguri në komunikacionin rrugor Tetov dhe Gostivar kanë kryer kontroll për tejkalim të shpejtësisë maksimale të lejuar, në të cilin janë konstatuar gjithsej 128 kundërvajtje, 67 në Tetov dhe 61 në Gostivar. Gjatë kontrollit, sipas nenit 297A, drejtimi i pakujdesshëm i mjetit motorik, 7 persona janë privuar nga liria, 5 nga Tetova dhe 2 nga Gostivari. Në autostradën Shkup-Tetov, në stacionin e pagesës rrugore Zhelin, është privuar nga liria personi MB 47 vjeç nga fshati Çellopeki i Tetovës për drejtimin e automjetit të udhëtarëve Rover me targa kombëtare zvicerane me shpejtësi prej 178 km/h në vendin ku shpejtësia e lejuar është 100 km/h. Në të njëjtin vend është privuar nga liria 42 vjeçaria RA nga Tetova, e cila ka drejtuar me shpejtësi prej 172 km/h veturën Peugeot me targa të Tetovës. Gjithashtu në stacionin e pagesës rrugore Zhelin është privuar nga liria personi AA 33 vjeç nga fshati Rakovec për drejtimin e veturës së udhëtarëve Audi me targa të Tetovës, i cili e ka drejtuar me shpejtësi prej 193 km/h. Në autostradën Shkup-Tetov, në afërsi të ujit të ftohtë, janë privuar nga liria personi VZ 24 vjeç nga fshati Zhelin e Tetovës për drejtimin e automjetit të pasagjerëve Audi me targa të Tetovës me shpejtësi prej 179 km/h në vendin ku shpejtësia e lejuar është 100 km/h, dhe SШ 30 vjeç nga Tetova për drejtimin e automjetit të pasagjerëve Volkswagen Golf me targa të Shkupit me shpejtësi prej 177 km/h, ndërsa në magjistralen Tetov Gostivar, në stacionin e pagesave rrugore Gostivar, janë privuar nga liria personat AM 42 vjeç nga Shkupi për drejtimin e automjetit të pasagjerëve BMW me targa të Shkupit me një shpejtësi prej 171 km/h në vendin ku shpejtësia lejohet 80 km/h, dhe NB 54 vjeç nga Ohri për drejtimin e automjetit të udhëtarëve Volkswagen Passat me targa të Ohrit me shpejtësinë 165 km/h. Personat janë ndaluar në stacionet policore dhe pas dokumentimit të rasteve, ndaj tyre do të ngrihen kallëzime përkatëse nga neni 297A i Kodit Penal.